Kur në krah më pikturon një shtëpi dhe më fut mua dhe Eglin. Po, e di, Se e ka e di, bërë po, Rezarta e di këtë shumë mirë veprim. mënyrat indirekte. Qa di ti? I di shumë mirë mënyrat indirekte. A, do me thënë ti Edhe mendon i për di- Rezartën. Edhe i di jo, edhe i di shumë mirë kur të afrohet me një njerë me një tendencë. Të është afruar Po, Rezarta unë ndonjëherë du me krevat po- ty? Unë gëm, unë du me po. Krevat u jo, afru Po, ndonjëherë? veç pak dhe, unë du me po me sytë mi. Okej, e pe. Deri sa më thu, tim, thu, tim, thu, unë e besoj pak në shta. Po ti vetë kishe unë pa du në me gjë besu nga vet. Rezarta, kishe pa në Unë gjë du me vet. besu vet. Ti vetë kishe pa në gjë nga Rezarta. Në fillim, o vlla, po. Pe në gjë? Në fillim, Të duk? jo, ajo Jo. të kom të kom këshirë Okej. veç respekt. Okej. Thesha, nashta dhe Ka mundet thënë me Egli. pas, po, më ka thonë, e kur më ka thonë Egli, thasha, nashta dhe mundet me pas Egli. E kom vrejt, e Po. kom vrejt, e kom thonë detajet, po, qëllimin nuk kem të ditë sakt. Atëherë ti je duke Okej. thënë, ti je duke thënë, unë nuk e pash, por Egli paska pa që Rezarta Egli shikon pa, ty. po. Do me thënë, O, Egli je- ta ka mush menjen ty, se ti se ke pa vetë. O, Prap, jo, akuzon bre, jo, bre, jo, o, bodalic, oj, bodalic. Jo, s'jam budallic unë. Unë e po Unë jam shumë e zgjut. O, për të mije, po të thamë, okej, në rregull, je shumë e zgjut. O, ti, apo në më të Rezarta, shkurt, shqip, ja kom po detajt, po si kom i fillim me thonë, që këtë me lujt. Kur ardh Egli, më ka shtu pak dyshimi, edhe kom dash me ble qiken. A je të kuptu? E bleva. Erdha ligjja, e shtina, E morën krevat. erdha në krevet, po, në rregull. Edhe kur unë e përlesha me Eglin, ajo thonë, ku në lëmtëroj ke? Reka për mirë, u kesh ke? Tha, e, që tu e dita që kjo, u këtë mi mes tonin, Okej. qëllimin e ka qartë, Qartë. edhe në rregull, E qa bona kuptova. une, krevet e sani kur e kom pru, as natën e mirë, as, kur, as mirë me gjësa sa se kom thënë kur, as që kom afru kur. Një sekond. Jo, zemër, jo. Të shafru në herë Rezarta, për ta mbaroj se kam një debat, një dialog Kur dush, për fillimi me din, po dishtem të Gjestin, folje dhënë. Nga fillimi deri sot që jemi këtu bashkë. Po, kaq kisha ndërhyrje. Rezarta në krevat ty? Krevat? Jo, po ka afru të ditën. Krevat të shafru. Jo, në krevat jo. Krevat e bione. Rezarta, Rezarta s'ka pas interes. Krevat e për ty. bione. A di S'pas pse, ka jo, pas jo, ka pas interes. Se detajet që i ka bo, Që do të e thotë, senet, o vëlla, unë nëse isha... Rezarta nuk të shpia, dëgjova. hajde, hajde. Nëse Rezarta ty nuk të shafru në krevat, do të thotë që Rezarta është shumë në rregull, edhe me ato shikime Pse që është në ti rregull? ta ka lujt Edhe si me ato ka detaje. dash shefi, Jo, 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 nuk ma ka si lujt ka mu. dash shefi, ta pas ka Po, lujt Rezarta, okej, okej. dhe kur ti e ke zgjedh në krevat, Rezarta ka thënë ciao zemra. Jo. Se të Jo, i ka rrotullova thënë vetë që ajo jashtë. si dua, Zemra, si ajo jashtë. dua. Nëse i shkon këtu, Dhe i shkon kur ka si dua. qenë aty, Ajo jashtë, zemra. ti e ke zgjedh Rezartën, masi të ka bë shtëpinë te krau dhe të ka thënë kjo është shtëpia jote dhe Po, Egli. dhe se kom vej detajet dhe apo Shtëpia jote dhe Egli, që goca s'ka pas gjë me ty. Po, Po. leti shtëpinë e jote e Egli. Tu shtëpi. Ku isha unë të hongër buk? Një gamër e vlla. Po po ti gjë. Po leti shtëpinë Po po ti gjë, po s'po mble me. Jo, mune, ajo s'po- përballë meje. Gjithë ka mas meje. Çka ka lidhje? Çka ka lidhje? Ka lidhje për zemër se Çka ka është lidhje? diqysh, çka po do ti që Me dash me të ndat, kishte Po, ndashur, jo. ku t'ishte fut mërsa ti se ke dash Egli. Po, prit, po fut më. Kishte fut. Po, kjo këtu fut mes. A i të kuptu pështynë e detaj. Gjest, të bëj një pyetje. Po pse do një prajme Të bëj një pyetje. Po i zemra, po më let foli bre. Unë e veç kom dash me pru, edhe me këshyr, a është që kjo qika. Po, do le vërtet, se sa herë na u prelojshim, ajo rri ka fëmijë edhe keshke, edhe ishe lumtur. Vetëm kur e kom provoku Vetëm shtu kur ti, e kom ke me ti mendon që shkëlzenin. ti ke bë lojën tënde. Rezarta s'ka lujt, ë? Po Rezarta dhe po. Ah, një sekond, ri këtu. Do me thënë ti, ke mendu që Rezarta ka lujt, apo Rezarta të ka pa seriozisht? Jo, dhe se me pa po mu seriozisht Rezarta, unë se kisha provoku hiq. Edhe kisha lënë kështu Atëherë, thonë, veç që kam më lë të respekt. them diçka. Hajde, po, po. Bravo i qoftë Rezartës.